Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Ja ku po ritakohemi sërish së bashku në kanalin Monitor TV, këtë herë për të ndaluar tek moderatoria e njohur dhe tepër e suksesshëm e ekraneve televizive Arbana Osmani. Arbana Osmani ka treguar në gjithë historikun e karrierës së saj si gazetare, si moderatore që përpos që është një profesioniste e papar e suksesshme, është edhe një njeri që brenda saj mbart një zemër shumë melankolike dhe tepër të ëmbël. Do ta thoni pse? Sepse në të gjitha daljet e saj publike, në të gjitha intervistat e saj, në të gjitha shkrimet e saj, Arbana Osmani brenda fjalëve të veta mban një falemnderit për dikë. Tani nëse do të flasim me njerëzit të cilët janë motivues dhe merren me motivime, për shembull unë kam patur fatin që të takoj njerëz të tillë nga eksperjenca e punës që bëj, më kanë thënë që njerëzit të cilët janë mirënjohës dhe falenderues, qoftë për një sukses të vogël, e lëre më për një sukses të madh drejt njerëzve të cilët kanë besuar dhe kanë kontribuar në to, me patjetër që krijuesi Zoti do t'ju hap rrugë edhe më të larta. Dhe pikërisht Arbana Osmani këtë gjë ka bërë. Arbana Osmani gjatë gjithë karrierës së saj ka falenderuar gjithmonë dritanin e topit, babain e Sarës, babain e Lorit, Dritan Hoxhën. Nata e mbrëmshme ishte një natë e kushtuar Dritan Hoxhës për veprën që ai ka bërë, për televizionin që ai ka sjell dhe për revolucionin mediatik që Dritan Hoxha ka bërë në median shqiptare. Dhe pikërisht, duke mos qenë pjesë e atij organizimi, e atij eventi që Top Channel e organizon çdo vit në shenjë respekti të Fondacionit Dritan Hoxha, Arbana Osmani nuk ka qëndruar gojë heshtur dhe nuk ka qëndruar pa fjalë edhe pse nuk është pjesë e atij televizionit gjigant. Arbana e ka falenderuar me zemër Dritanin edhe këtë vit, siç ka bërë çdo vit tjetër, duke qenë mirënjohëse ndaj çdo të mirë në jetë që Dritan Hoxha solli në jetën e Arbana Osmanit. Kjo gjë tregon vlerën e një njeriu, kjo gjë tregon shpirtin e një njeriu që pa marrë parasysh Arbana Osmani, edhe pse sot hecën në hapa shumë të suksesshëm, në televizion, në emisione shumë të suksesshme, në një mrekulli të madhe të emisionit Mirëmbrëma Yje, Arbana Osmani gjithmonë di të dhuroj pozitivitet dhe gjithmonë di të dhuroj dashuri dhe pikërisht shkrimi që Arbana ka bërë për Tanin, unë do t'i them siç i thonë të gjithë Tani i topit, e bën Arbanën të jetë më dinjitoze, e bën Arbanën të jetë më e veçantë dhe të jetë më unike në punën që bën. Dhe kjo është Arbana Osmani me lëvizjen e saj të fundit. Domethënë, pa marrë parasysh që ka një sukses të jashtëzakonshëm në emisionin Mirëmbrëma Yje, Arbana nuk haron të falenderon të gjithë ato njerëz të cilët i qëndrojnë afër dhe i dhurojnë dashuri pa kushte.